e këtu më rëndë, ndërsa në rajonet të caktuara, për shembull te pjesa e Prizrenit apo Zhupa që i thojnë në bosnjak, atje i kultivojnë disa varietete të tjera, të cilat i përshtaten alcive të nalta. Ata kanë arritë domethënë me i prodhuar 22 tonë. Ndërsa çmimi i tyre nuk ka rasë vitin e kaluar, sepse është tjetër varietet që është më i mirë për tryezë dhe prapë përfitimet e tyre kanë qenë 1.82. Edhe në minutë do shmallon për mjedrën se ndërlidhet me këtë projektin e certifikimit. Për shembull, këtë vit ne po fillojmë me bë certifikimin me standardin në shtama transishëm ndërkomtar, Global Gap, për këtë produs të mjedrës në rajonin e Lapit dhe të Golakut, sepse është bërë si hobi kryesori prodhimit, pas taj vjen Ferizaj, edhe pjesa Prizren, Ferizaj, Prizren, Kreta i Varg. Do tjetë jashtë zakonisht transishëm edhe për qmim. Pse? Sepse vjetë kemi prodhu 4500 tonë, dhe im 5000. Këtë vjetë do të prodhuen automatikisht, së fazat vegetative janë tila, do tjenë 9000 dhe 10000 tonë. Dhe ne me një erë kemi balavacu me një problem. Nuk do t'jemi më vesh një prodhus, por gradualisht dhe në 2020 ne do t'jemi në një prodhus më majnë Evropë të trend, dhe duhemi me menu për 2020. Dhe në dy sene transishme që vojbojme, para, certifikimin me Global Gap, mënyrë që prodhimi Kosovës më zme qenë më i varën për i rajonit, por me mujtë më eksportu direkt, sepse prodhusi evropian e ka luksin me zgjellë. Nëse shë vullën e Global Gapit, aje din që është së është me rëndësi a prodhu në Kosovë, a prodhu në Kilë. A e din që është i certifikum ndërkëmtarisht. Dhe dyta që përbëjmë që ndërlidhët edhe me pyjtën të anë, është që jemi me USAID-in duke konsideru ne investim targetum të prodhus të matë mëdhaj të mjedrës, në mënyrë që me i pajis me depoftose, ashtu që me i gjeneru spaku edhe një 1.000 tonë si vjetë, edhe 1.000 tonë kapacitet ftos për me imbajt për disa mujë, në mënyrë që mos me pas fytë të ngushtë si quhet tek sezoni, sidomos tek fundi i gushtit. Pjesën e podijeves ka pas në nuk kam jetë asni mjetër pa u depu, por aty ka qenë një problem, një kesh kalkulim, po tëmë halojme duke mësu si biznese. Ka qenë një kesh kalkulim duke bazu në qmimin e mirë një viti ma erët, grumbullus i kanë ofru qmimet mira prodhuzve primarë, edhe ma nena kam blie ma shtrajtës, kanë mujtë me shqitë. Nëse kam blie 1,40 euro ose 1,50 euro, qmimin e Evropë e kam posë 1,50 euro, kam punu, janë shtërëngu me punu me hundë. Po kjo është, si me thonë, edhe për tjerat. Kemi fillu me Global Gap për mjedrën, ideja është me zgjëru krejt sektorin e hortikulturës, veçanërisht të prodhimtaria në sera, për perime dhe të këtëm. Do ta përfundan në këtë vit certifikimin? Po pa, dhe të planja që këtë vit, në rajonin e Lapit dhe të Golakut, po duje Prishtinë. Spaku, këta do t'jenë të certifikuar deri në fund vitit nga certifikuesi ndërkombëtar për dia. Nëse ka pyetje prej studentëve, prej pyetje për temat që po diskutojmë. Nëse jo, unë po vazhdoj tutje. Sigurisht. Po, vetëm nëse di ja kemi mikrofon ajo. Vetëm prezantim. Në që më mërëve najdare, jam student i galtëtëris viti 2. Do është ta me pytë ministrin për lektëri. Se për nga ditej tash. Vinë nga rajon një sholës. Dhe vitin e kaluar kime qenë problem pasi që ka qenë në sholë të sëmundje lëkura gëmbore. Kisha do është me pytë ministrin se cilat janë hapa që i kanë marrë me avukën në parandalim në kësaj sëmundje se pasi që jemi duke shkuar ka sëmundja pranverës. Zakonisht kur nxehet koha, kemi këtë problem. Shumë pyetje më vonë. Edhe dashamë falëndëru personalisht ministrin për angazhim vitin e kaluar, se u angazhu maksimum. Dashamë falëndëru. Faleminderit shumë. Sëmundja gungore e lëkurës, anë në Shqipni i thonë dermatoza nodulare, po dëgjush ma shqepë më duhet me thonë sëmundja gungore e lëkurës, se për kuptojmë qka është, që t'i bon gunga, në lëkurë. Ka qenë smundje e re edhe smundje jo autoktone për kontinentin Evropës. Para 2 viteve ka migru nga Afrika në Evropë, mas pare shfaqë në Turqi, ka kalu në Greqi, në Sërbi e tjerë, dhe pastaj shfaqë normalisht edhe në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni e tjerë. Agjencioni i Shqimit dhe Veterinës nuk funksionon në kuadrë Ministrisë së Bujqësisë, po shpresojmë me ndryshuar në fund këtë
situatë gjatë këtij viti me ndryshimin e ligjit të ushqimit, me kthyt paktën kuptimin e raportimit sepse është në zyrën e kryeministrit. Dhe ne jemi ndërlidhur drejt për drejt me ato politika, por ne s'mund t'i japim, si më thon, udhëzime drejt për drejt. Kemi bashkëpunim shumë mirë. Dhe normalisht që ka pas pak ne një hutin krejt rajonin. Sidoqoftë edhe AUV-ja edhe ne jemi marrë me urgjencë me këtë çështje. Momentin e shfaqjes së shenjave të para të infeksioneve në brezin kufitar. Kemi arritur me pas 25.000 vakcinat e para donacion për BBS, dhe janë dhënë me prioritet te ky brez ku janë shfaq, domethën infeksionet e para. Më pastaj kemi ndonë mjetë drejt për drejt si qeveri, bile kanë qenë për te mundësive të rezervës, që kemi ndonë mjetë të ministrisë një pjesë, dhe kemi bile vakcinat, dhe më ndonë dikon mbi 250.000 për me e vakcinu krejt fundin e gjedheve të Kosovës. Vënesa pse në kanë vënu vakcinat është kjo, është një prodhus i kësoj vakcine në Afrikë Jugut, sëpse normalisht është vaj. Dhe tash automatikisht, kërkesa është rritë në mënyrë drastike, pse sepse është ballafaqur Turqia, që është jashtëzakonisht e madhe në krahasim me neve, po edhe këto shtete rajone dhe krejtë do të bëjnë porosinë me një vend. Dhe normalisht që në prodhimtari ata se kanë planifikuar një gjë të tillë. Dhe pastaj pas disa javëve i kemi marrë me krejt praktikat veterinare, kemi bu, unë i kom në nënshkru edhe ato udhëzimet e nevojshme, vendimet e tjerë në koordinim me AUV-n, i kemi arritë që me i vaksinu në krejtë Kosovë. Po çka ka ndodhur? Kemi dikon si pas raporti fundit, do të marim shpejt raportin final, rreth 1000 në ngordje, si pasoj e verifikume e smundjes gungurët lëhurës. Vendimin qeverisë është për t'i kompenzu. Mi dhonë drejten, kanë qenë diskutime për dy mënyrat kompenzime. Me mjetë financiare, në vlerat tregut, edhe me kuk, me krev, me lëhë. Parimisht, unë kam qenë me i kompenzimin me krev, nuk e di që do të jetë vendimin final, ndoshta është pak më komplikim sepse duhet me një shtru procedura të nderimit ndërkombëtar, pastaj marrjes së një sër certifikimesh, shpërndarjes që nimi i zgjedhë nuk është ndoshta punë shumë e lehtë, por e mira është që kemi kalu më mirë se sa rajonin në kuptimin që nuk ka pas ndoshta një afeksion dukshëm tek fundi jonë. Do të takoj në ditën e vijim prapë edhe kryeshefin e AUV-s për ta po raportin final a është përfunduar në mënyrë që ta procedojmë qeveri për të vazhduar me procedurat e kompenzimit sepse ka fermer që domethënë fatkeqësisht ka humbur 4-5 krer dhe për ta është humbje jashtëzakonisht e madhe. Ka diku tjetër pyetje? I kam ministri kam një tre çështje të cilat besoj që lidhen me politikat strategjike të qeverisë, të njësit bëllqisë. E para, ju thatë që kemi një sipërfaqe rrëth 420.000 hektarë të punushme. Nëse u tënë në përkosovë, e shihni që ka një razion të ndërtimeve qëllat nuk e kanë problem se qëfar qëtësi e ka toka dhe ose do të ketë lejet ndërtimet ose jo. Pra ka një abuzim me përdorimin e sipërfaqeve të tokës, e cila sipërfaqe mund të jetë lirshëm në ose edhe shfrytëzueshme prej prodhuesve. Politika strategjike e qeverisë këtë rast ose ministrisë do të ishte edhe ministrinë e planifikimit hapësinor dhe me institucione tjera. Ka një dokument ose është diskutohet në këtë nivel politika strategjike brenda qeverisë që sipërfaqet e tokës të mos abuzohen me këto ndërtime, të cilat është problem që të rikthehen në situata punëshme. Ne kemi ligjin për tokat bujqësore, i cili e parashikon saktësisht edhe me udhëzimet administrative, akte tjera ligjore, se në çfarë kushte dhe si mund të bëhet ndryshimi destinimit një tokë bujqësore ta nxjerrim në tokë ndërtimore. Abuzimet, cilave ju referohesh, si tilla kanë ndodhur kryesisht në vitet e pasluftës. Por duhet ta bëjmë një analizë pak, ta thonë nivelet makro, jo vetëm për perspektivës bujqësore. A ka pas nevojë me pas zhvillim qoftë jo për të kontrolluar me njerë pas luftës. Njerëzit kanë investuar qoftë në shtëpia private, qoftë në biznese, qoftë në ndërtesa, jo mënyrë të kontrolluar gjithmonë, dhe padyshim që kjo ka pengun vendet caktuame, tokat caktuame. Por, a mund të arsyetojmë, unë mendoj që është çështje që secili le ta menon për vete, qoftë në kuptimin personal. Duhet ta thonë në sen,
sidomos për gjenerata të reja, nuk më merr mendja që ju kujtohet. U ndërtime pa leje në Kosovë ka pas gjë. Çet kalzoi. Në ditë do me u ndal. Edhe ti si dia më on mend. Bile në përtu ka bujqësore shumë, me mon men besoj. Veç për para, i ndërteshin si shpejt e shpejt shpijat, i qëshin tulla dhe mërshin me polikolorës e me qere që shkryshin pjallën Tito, njën e nonës e në katër onë të murit, dhe shtetin nuk jau preke. Jon konë ndërtime pa leje, po garancia e mëzrënimit, do konë pjalla e shoku Tito në advak. Garancia e mëzrënimit e ndërtime pa leje. E ndërtime tash, po du me kontekstin. Ja, ja. S'munesh me po pike. Jo, tash ti, nëse shku në emna politikanve, shku një rëdzoj. Tash deshde kunder ta. Jo, po du me full për kontekst. Në nivel të strategjik të qeverisë. Që du të me mëri, po pa kontekst, unë asë një arës të eve përgjishën. Dhe me thonë, ka pas një vazhdimësi. Në vitet 90, ka qenë situatë qëllën e dim, njëzit kanë qenë hezitus normalisht, se kemë pasë për pasiguri fizike. Pas luftës, ka pas një ekspansion. Sët, është shumë i vogël që të anëzonë vitet 2000-2005. Konkretisht me Shqipra, një logarisim që në vit 500 hektar tokë bujqësore i humë destinime e bëhë tokë ndërtimore. 500 hektar. A është shumë, me siguri që nuk është pak. Por, shumica e këtyre tashmë bëhë në formë legale. Ligji për tokat bujqësore nuk është respektu gjatë nga ona e komunave. Sot një numër shumë i madhë komunave respektojmë. Pse nga ona e komunave? Sepse komunat janë ato që morin vendime përsoj përket tokave. Por nëse toka është e klasit parë dhe në klasin e 4, duhet me pas një pëlqim nga Ministria Bujqësisë, nga Komisioni për kac i tokave. Por kjo ndodh vetëm pasi që të merë vendim kuvendi komunal, ose pasi që të miratohet plani zhvillimor i komunës, pastaj kërkohet një pëlqim formal, i cili ndonjëherë jepet, ndonjëherë s'jepet. Ne kemi publikume, si zakonisht gjitha informatat, nëse zgaboj dikun kanë qenë rreth 100 plus minus 135 kërkesa, vitin e kaluar në Ministrinë e Bujqësisë, rreth 90 janë miratu, pjesa tjetër janë refuzu. Dhe po ashtu refuzimet janë 100% nëse në tokë ku kërkohet shëndrimi i ndrimi destinimit, ka pas proces të komasacionit, apo të regullimit tokës në vitet e 10, dhe nëse ka sistemet të ujitjes. Këto refuzohen 100% dhe ato së mund të legalizohen asë një herë, asë me këtë ligjën për legalizim të rrimi paleje, do më dhonë në kuadrin e tashëm. Qka po bëjmë ne, e kemë punën kryesore me komunat. Dhe do më dhonë një prej kërkesat mija themelore, në gjithë do të kemë, që e kom pas dhe që e kom. Me kryetarë të komunat dhe një mirë që është, do më dhonë, duke funksionu dhe dhe ma shumë, është që mëst lejojnë komunat e veta ndërtime të pak të panelemru. Dhe po ashtu, mëst japin leje në ato vende ku duhet me pas pëlqimin tonë. Por, unë gjithë mund kom qep me menu pak edhe jashtë kutisë që tojnë. Po që duhet me ma kështë interpretua, kërkush. Nëse 500 hektar, nëse 500, një bashkëneve në kështë interpretujnë ma shumë. Nëse 500 hektar i hupim vjetë, do në tonë hajtë përthojmë në 20 vitet e arshme soj hupim, 8000. Soj kemi të papunu me sot. Kemi endë shumë, është rritë do më tonë për nështë në 340.000 hektar janë nën kultivim gjithë vetë, do në tonë ka rritë. Që me bo edhe me 80.000 tjerë. Që me bo me ato 30.000 hektarë që jenë privatizu, e shumica atyne ende nuk jenë funksion, e kanë qenë në tokat më mira bujqësore në Kosovë. Që me bo me ato 20.000 që ende... Së përna pyt neve zbesoj se në kemë vendimarës. Jo, dhe si e, po jene vendimarës, si në vendimarës, po mëni me ngritë edhe ju dhe dijen. Për ata imë sëtë? Ju shëqëria civile, si temë. 20.000 hektarë jenë ende të pa privatizu, dhe mund vjenë mirë që kërkesa ime, për mes qeverisë, po edhe drejtua agjencioni privatizimi, që mës ti qesin shqitje tokat e mbetërat pa privatizume, është për fillë, është për kra, dhe nuk do të ketë, përveç atyre që mund t'je nër 2-3 hektarë, që s'kanë, dhe me thonë, jo, që përpazit ma jo, pse se jenë privatizu nja 30.000 hektarë, i kanë gjeneru nja 100 milion euro, dhe shumica atyre për fatkesh, por rritët si përpazit edhe atyre që jenë një funksion, për shumica atyre s'kanë posë funksion bujqësore me vite. Po du me thonë, para se me menu shumë për 500 hektarëshin në vjetë, për mu, ajo është absolutisht temë që duhemi të me trajtu, edhe me shtim rana kornizës legale, thashtë procesit, bënë mjerë pëlqim së marë pëlqim. Po, për neve në nësi qysh me mujtë, preja soj pjeset të pashfridzume, me rritë ka 500 hektarë spako, rritjen në vjetë, dhe veçanërisht, se pojla pak ma herët e mura këshamblin dritë rapem për rime, veçanërisht me stimulu tranzicionin të kulturat ma profitabile.
dy të fundit, besoj që nëse s'do të ketë pyetje, do të jenë dy të fundit, dy çështjet e fundit, pastaj nëse ka gazetar të interesuar mund të bëjnë pyetje. Edhe jashta temës që ne sot jemi këtu. E para, nëse shihen, sigurisht nëse shihet edhe aktiviteti juaj si ministri, po si ministër, kryesisht kombinohet me donaturë ndërkombëtare. Thuaj se në shumicën e hapjeve të panajireve, të konferencave janë edhe partnerë ndërkombëtarë. Kjo krijon një farë përshtypje sikur ju në asnjë projekt nuk jeni vetë, në kuptimin që janë partnerë ndërkombëtarë, do të thotë agjencitë zhvillimit kryesisht, USAID dhe të tjerat, që po ju ndihmojnë. Ka një harmonizim të politikave se si të thiten fondet prej këtyre agjencive ndërkombëtare dhe të orientohen andej ku Ministria e Bujqësisë i ka prioritetet, apo donatorë ndërkombëtarë shkojnë edhe i kanë prioritetet e tyre? Na jemi popull me këtë që i respektojmë shumë mesafert dhe i respektojmë shumë meqt. Dhe kjo është arsyeja që i respektojmë shumë, sepse edhe për një mena kanë ndihmu në kohë caktume. Ka një koordinim përgjithshëm. Në vitet caktume, ndihmesa që kanë dhënë qoftë, është halo e rëndësishme, për qoftë USAID, Komisioni Evropian, Banka Mendore, ka qenë shumë e madhe. Por sot, vetëm sa për krahasim, këto projektet e ty në bashkë, në ashtë për 4-5 vitet e ardhshme, nuk kanë vlerë financiore reale për fermerin sa ka një program vjetor i ministrisë. Por, ajo që shumë për me vlerësu është që asë një zhvillim pozitiv nuk është shumë më bo bashkë në mënyrë të një anshme pa e pas eksperiencen, përvojën ekspertizën edhe mështetjen e tyne. Po e marë shambull, me përmeni USAID-in. USAID-i, një program i financum nga USAID-i, ka qenë ndështë ashtyci si kryesor që sërë ne kemi Mjedrën edhe Boronicën rritje. Besa dhe Asparago e Safran e kejtë kanë qenë, që të ka qenë një program që i ka analizu cilat janë 10 kulturat bujqësore të reja që mund të funksionojnë në Kosovë e që qenë tradicionale. Dhe është bënë mandatin e kalumë dhe ka rezultu si sukseshëm. Disa më pak e kanë konsideru dhe Kivin, po Kivin s'na ka funksionu qaq mirë, është në Suharek një parcele vogël, po që të mund rezikuhet në prill për ingricës. Ndërshat tjera kam pas sukses. Në anën tjetër, Komisioni Evropian për mes fondeve IPA kanë ndihmu një numër të madhë të kompanive agropërpunuese. Qka ka ndodhë tash në koordinim me neve këtë vetë, që ne kemi kërku që ata me ndihmu dhe prodhimtarin primare, jo vetëm përpunimin, edhe diversifikimin, konform masave tona. Me Bankën Botërore implementojmë një projekt transition që përfundon në korrekti viti, ndërsa është në projekt më të suksesshme në sy të Bankës Botërore. Është negocu dhe ka fillu implementimin në mandatin e kaluar, po përfundon dhe tash jemi vetëm negocim për vazhdim, për financim shtesë për 5 vite të ardhme, deri në vitin 2021, dhe realisht për thonë drejtën ne kemi pas fillu diskutimet me 10-12 milion euro, sot kemi arrit 22-3 edhe janë gatshëm deri në 25 milion me dhonë për bujqësinë. Normalisht po pretendojmë me mujt me gjithë një kombinim me grant, që shka qenë kërë i pari, por deri në fund marsi do të bëhet negocimi final i kësaj pakëje të rejtë financimit. Jemi në koordinim. I budgetit publik të Kosovës edhe investimi për donatorëve, sa më të shkaj në bujësi? Është problem me thonë se të nëzomë një paraprësisht më të gabë e shqibrat, për të nëzomë nëse një projekt i USAID-it për 5 vite është 8 milion euro, nuk e di se si i dispursojnë mrena një viti, ose projekti Bankës Botënore, Komisioni Evropian, për shambull, Komisioni Evropian ka pak bërokraci tja zakonshme soj për këtë fundeve IPA, për shambull, ende nuk jënë kontraktu nga jo që e kom që informacion të fundit, përfitusit e granteve të grantit për zhvillim rural të vitit 2014. Dëmdojnë koni, kemi probleme me i logaritë që tila, por ajo që vlenë të këtu dhe me në që ngritë me drejtë, është për deri sa ne e dim që në fushat caktume, nuk po them në bujqësi, 5 vite, 10 vite më parë, ka pasur një farë stihije mrena komunitetit donatorve në raport me qeverinë ose institucionet, ne kemi arrit me pas një orientim të tilë që krej donatorët paka shumë bazohen në prioritetet tona, në politika tona, në kërkesa tona. Në këtë kuadrë gjatë muajit prill besoj do të kemi një konferencë të donatorëve, po e quajmë donatorëve ma shumë realisht të konferencë e partnerëve, se më nuk është që janë donatorë, realisht janë, kemi avancu ne dhe tashmë janë partnerë, një konferencë ku do të bëhet një planifikim i përbashkët,
ne njoftim çka është arritë, cilat janë projektet, programet, për se cilin, sepse ne mund t'i dim, po ata ka herë nuk mundin me e dit njoni me tjetërit, ndërso kemi shumë, ne i përmenu këta, po është edhe Gizi, që është ka qenë një zakonisht i rëndësishëm, është Ada Austriake, që punën me grantet vogla me fermer të vegjel, ka dhe edhe projekte të tjera të cilët po mundohemi gjithë me lidhë, dhe faun në faktik jemi edhe pse nuk jemi antarë të faus, është e limitume në kuptimin e si organizatë e UKB-s, por me neve deri tash si vjetë përfundon një projekt shumë i rëndësishëm në sektorin e pyjeve. Po e mira, po them Petrit, është që kemi arritë me pas koordinim të mirë dhe gjitha projekte të politikat e tyne janë bazume në prioritetet dhe kërkesa tonë. E fundit, prej meje, është sigurisht që gjitha këto prioritetet politika bujqësore do të duhet me underlidhë edhe aspekti kemi student fakultet bujqësis edhe me nivelin e gatishmërisë njerëzve të rinjve përgatitjes tyre profesionale ka shi zhvillimit, pra nëse do të duhet me pas një industri ushqimore sa do që mund tjetë e vogël, sigurisht që do të duhet me pas njerëz të përgatitun. Qësh është niveli në këtë drejtim, pra e shihni paka shumë, i analizoni statistikat e njerëzve që përfundojnë drejtimet ndryshme brenda fakultetit bujqësis, ato që kanë, dhe e shihni që janë kompatibil me ato që ka po kërkon tregu, apo njerëzit vetëm diplomojnë edhe në fund mundin me uan ku si të papunë, për shkak që ka prioritetet ndryshme, pra dhe dikush mund të shkoj në një drejtim, i cili drejtim nuk mund tjetë edhe ajo që ka qeveria po synon në 5 ose 10 vitet arshme. Në fakt, unë mendoj që Fakulteti i Bujqësisë e Veterinarisë ka avancu bajage mirë në vitet e fundit. Gjithmonë ka hapësirë për avancime për përmirësim më të tjeshëm. Por e nësishme është që ajo që ne e vrejmë është që një numër në rritje e të diplomumve kompetent del për ki për Universitetit Prishtinës. Për tash kemi edhe drejtime tjera, do më thonë që si në fakultetin në Universitetin Isa Politinin Mitrovic, nëse s'po gaboj, është edhe drejtimi teknologjisë ushqimore, po ashtu në Universitetin Haxhi Zekampej, dhe kjo është te për rëndësishme, sepse për shembull ne agronom kemi pasur në vazhdimësi, po teknolog të ushqimit kemi pasur problem. Shumica e kompanive në kohë caktume më herët kanë marrë ekspertë nga jashtë. Në anën tjetër, unë mendoj që studentët për shfrytëzoj këtë pyetje, duhet të shfrytëzojnë mundësi që për japën edhe për studime jashtë vendit. Për shembull, para pak ditësh ne kemi edhe publikuar vetë, po edhe i dërguam fakultet, besoj ka shkuar edhe ambasadës hungareze, e kemi një prej mundësive, është një skemë e mbështetjes për studime postdiplomike për master, në drejtime të caktuara, në universitetet më të mira Hungarisë, me bursë plot, për 2 vite, bursë plot, studimeve, shpenzimeve, qëndrimit, akomodimit, bile dhe biletat, turrimet e tjere tjere, dhe shumë e rëndësi me kombinu praktikat edhe përvojat e Kosovës me jashtë. Me Ajovë në kemi partneritetin shtetëror, unë kam qenë prapë në të tërë të vitit kaluar, i kam vizitu, dhe më thonë edhe Ajova State University, edhe disa prej kolegje profesionale, dhe ata e një jashtë zavënisht interesu me pa student nga Kosova. Kjo është të e përëndësishme. Pse, sepse, menoj që kombinimi i përvojave është gjithmoni me sa ardhën. Në anën tjetër, ajo që ka ne jemi mundu në vazhdimësi dhe vazhdojmë të bëjmë është që të nëzonë të këtë programin zhvillimit rural, të grantet ne ju jopin për parësit diplomumbe nga drejtimet e bujqësis, teknologjisë ushqimit, veterinarisë, parësisht prej nën masave dhe prej nën sektorve, në atë kuptim që marrim pikë shtesë në kur karojnë, kur konkurojnë të kriteret e vlerësimit. No, është dhe një qështë që du të përmendë, për herë të parë vitin e kaluëm në Kosovë, ne kemi bërë dhe certifikimin e 134 këshiltarëve bujqësorë, bazu në legislacionin që ndërlidhë me shërbimet këshiluse, kemi tani edhe një departament mrena, Ministrisë dhe janë 134 këshiltarët e parë edhe sektorit publik dhe privat. Publik janë kryesisht në komuna, ndërsa shumica janë në sektorin privat, ajo që më ka gëzu shumë është një numëri madhë i femrave, gjinisë femrure, por normalisht të pjesa me madhe janë 3. Kjo është tepër e rëndësishme sepse tashmë kanë licenca dhe dihen, mund
ofruhen në tregun e madh në këtë drejtim të punës, të ndihmojnë varësisht nga sektorët e ekspertizës tyre, ferma të reja, fermer të ri, po edhe agrobiznese, me shërbimet të cilat ata i ofrojnë dhe të gjenerojnë menoj edhe të hyrat mira për vete, por po ashtu që të qapin edhe këshilla me vend. Kur jemi të tri, duhet të them me knasit veçant, ka njëherë pak edhe me një varë brengë, të i tregoj arsyet pse knasit, pse brengë. Faktin që shumica e aplikantëve në programin e grantëve është konsideruar fermer të ri në moshën 20 vjeç. Dhe koni numër në rritje edhe të femrave, nështë ta përshkak stimulimet që kemi me 2 pikë ma shumë. Por po ashtu edhe nga zonat urbane, do të njerë që nuk kam post, do më zdojnë e farë prejardje në kuptimin të traditës e tjerë, po që shojnë krejtësish për perspektivës në si përmarë si biznes. Dhe kjo është shijet e tritë, pavarësisht të avin nga viset ma rurale apo urbane, është numër e madhe, kjo është knatësia veçanë dhe na shuhin kështu pak, po them, me interes edhe shtetet rajonit edhe shtetet e bëjes, kërë ju themin se ju duke interesant, se kjo është ndryshe për trendeve që pëndullin të rrgun. Po me ka me breng, për arsyen se nëse në 3-4 vitet e ardhshme, ne nuk arrim me pas fundet mjaftueshme për me mbështet një numër më të madh të trive, mund të tërhiqen nga tregut. Mund të ashohin për 2-3 vjet si potencial dhe pastaj nëse nuk kanë mbështetje direkt nga institucionet, nuk arrin që t'jenë përfitus, atëherë kanë pak më shtirë. Po pikrisht për këtë arsye, ne i stimulojmë me në financim shtes, dikun edhe me pikë shtes, për me financim shtes 5% në totalin e shpenzimeve të pranushme të grantit, nëse aplikus të janë të ri, një që i stimulojmë me 5 pikë shtes shumicën e masave, nëse vinë nga viset, ashtë të quajtur amalore, po realisht viset që janë 700 metra në alësimi bitetare e natë. Faleminderit për qëtë pjesë, Ministrë. Nëse ka një pyetje, brenda temës, urnani, po ta shë kemi ministrin këtu, pjesë të qeverisë, në ngretari partijës, kështë që po bërë. Mere mikrofonin të dhe. Përshëndetje të gjithve, Suleman Blaku, Kosova, sot e kam një pyetje, ministrë. Thuat hidrosistemi i bërë defensi. Si dhjetë kanë gjelë në gjysë. Cilat janë synimet e qeverisë, ministri suaj, në koordinim e ministri të tjera për vazhdimin e pjesës dytë, Lepencë. Dhe a kini ndërmen me filluën në rehat në drejtim. Kjo ishte pyetja ime. Dërsa pyetja tjetër e këti student në ofër me që po ngurë rëndë, që më lufti të bëjnë me më të ime. Për fati i mëtejmë i agencionit veterinës, a do të këtë jetë godër zhjurës këj ministrit, apo do të jetë kësi? Sylë falemderit që po bëm pytje. Edhe në më në tjerë. Kjo pak më shkurt. Po, është në agencioni e ushqimit veterinës, është në nëzyrën kriministit, do të këthejet në Ministrinë e Bujqësisë me plotësim të ushqimin e ligjit për ushqimin. Jemi vënu, me mëratim në kanë kritiku edhe një takim që kisha para disa detësh me Komisionin Parlamentar për Bujqësi, por ne nuk e kemi dashtë veç me qunë qeverije me thonë të ashtë bëni jo që është dëni, sepse është një legjë për menajim financave lokale publike, të cili pak po në shkakton një penges për krimin e inspektorëve fitosanitarë, dhe pse është edhe rekomandim i Komisionit Evropian raport progresit vit pas viti me këthy nga nivelli lokal nivelin qëndrorë, dhe kanë drejt. Por deri sa të ndërruat një dispozit në atë ligjin që përmenda, ne po kemi problem, mund t'i këthejmë këtë vit, bashkë me rruga, për manej në vitin pasus, nuk kemi rruga për ta. Dhe sepse ju mbesin venet për shkak ligjeve decentralizimit ka qenë kjo zgjidhje në 2009, ju mbesin venet edhe masa monetare për ato venet punës në komuna. Kështu që po tentojmë, shpresoj me gjetë një zgjidhje me Ministrinë e Financave, por do ta procedoj mas lart, po shpresoj gjatë muajit mars do ta procedoj në qeveri, i kam njoftuar edhe komisionin për kas, dhe shpresojmë që do të kthehet sepse është praktik gati në shumicën e shteteve BE-s që tësht i ndërlidhur me Ministrinë e Bujqësisë. Dikon në nivel të dyshëm me Ministrinë e Shëndetësisë. Për shkak shëndetit publik, e dikun ekziston si agencioni pamvarën ndërlidhe jo qovë me kuvendin qovë me ZKM. Sylë falimderit për pyetjen se ujitja e përmenda shkora që s'na u dha mundësia, është një për sfida më të maja strukturore që i kemi në bujqësi,
që është një pengesë për zhvillim më të madh sektorëve me prioritet, që tash janë kryesisht në hortikulturë, por edhe të tjerë, dhe bashkë me fragmentimin e madh të tokës, që është për mua sfida numër 1, se kemi parcela të vogla, mesatarja firmës për ekonomi bujqësore 2 hektarë, e ndonë 6-7 parcela, mungesë e komasacionit pa përfundum, si gjithë shka që është përfundu në ish Jugoslavi, komasacionit që është përfundu, i Berlepjen që është përfundu, edhe për projekte tjera shumë transishme kanë mbetë pa përfundu. Por, prioriteti jonë që ndërlidhe dhe gati që në thoi za përmi, këmë lodhë këta partner, donator, prej marrës mandatit që me në ndihmu për një investim substancial në ujitje. Po flasë të e përgjith nga do të dvite i Berlepjensit. Dhe në fund kemi arrit që në këtë financimin shtetë që përmena në bankën bëtënore kemi përfshi, një studim nivellet nacional, një master plan të quaj, një strategjik, i cili njërë për, do të prodhej një dokument që njërë për shkallëzume do të nga të regoj ku duhet me uboj investimet, sa kushtojnë, dhe onë jo me thonë 500 milion euro, se dim që së bëhet qa shlet, po me thonë, okej, këtu mund të vazhduhet i Berlepjens edhe kaq në këtë rajon. Mund bëhet diçka e re në këtë pjesë, 50 milion euro të kjo, të ajo, dhe po shpresoj me e fillu fazën e studimit dikun të vjeshta e këtij viti, do të merë një vjetë, po të paktën, kushdo që do të jetë minister pas meje, në momentin që shpresoj që kanë zyre, do të ketë një dokument i cili kam jam mundësu jashtëzakonisht qartë me i targetu investimet në ujitje. Kemi bisedu edhe me MCC-n, Millennium Challenge Corporation, të cilët kanë shprehë interesim dhe kanë bërë projekte të tilla ujitjes në vende tjera, dhe po besojmë që kanë arritë me kuptu që është me të vërtet një prej mundësive të mëdha me zhvillu tutje sektorin e bujqësisë. Te Iber Lepenci konkretisht është e vërtet, na i thojmë Iber Lepenc, pa është Iber, sepse veç kanali Ibrit është përfundu, kanali Lepenci të s'ka fillu asë njëherë. Ajo që po bëjmë tash me Ibrin, është në ratifiku, po besa edhe marveshja e nënshkru me Bankën Botënore për financimin e rehabilitimit plot kanalit Ibrit. Bilejavën e arshmën do të takoj edhe një mision Bankës Botërore që vjen pikrisht për këtë çështje, për ta fillu procesin. Do të thot ideja është që do të bëhet rehabilitimi plot i kanalit prej ujmanit, deri në fund, do të krijohet, do më thonë, një sistem i ri, i eficiencës së përdorimit të ujit, fatkeqësisht shumica e potencialit ujet së toka vujqësore një Berlepenc nuk është duke shfrizu, momentalisht logaritët të erin 10.000, ma pak se 10.000 hektarë që mund të ujitën me kapacitetin ekzistu së të i Berlepencit, por realisht janë duke ujitë veç 2.000 hektarë, 8.000 tjera që janë toka private nuk i shfrizojnë fermert, unë jam mundu në forma ndryshme me kryetarë komunave, veçanërisht tek pjesa e vështërrisë, po edhe këtu obilisht që shkuaj rrugë, drenas, me stimulu, i Berlepenci është një për kompanive të pakta që ka, që funksionën, si me thonë, pozitivisht dhe në kuptimin e bilancit financiar, normalisht një pjesë në besoj të madhe se nuk i ditë të ojtë hyrave e kam përshka këtë termocentraleve, dhe nështë kjo pastaj pak i kalon mësme pas prioritet me shqit këtë produkt, normalisht me bu me i thonë, ata dojnë, okej, okay, subvencionën e ju edhe na, ma ne na kemi letë, sepse është pak probleme i mledhë kostën, tatimin, tachuja, atë finë që duhet me pagu fermet, por do të regulohet jashtëzakonisht mirë, plus që kemi përfshi për shkak të sigurisë publike, bile këtë shamë e thonë, edhe krimin e një rezervuarin në Mihaliç, fshati Mihaliç është ajo pjesa e vushtrisë, ku do të bëhet një rezervuar, nuk mund të them saksisht ashtë i sa kub, metrë kub, po që do tjetë të anëzom në rastet të prishjeve, në rastet të problemeve, do të ketë mundësi me vazhdu funksionimin normal të kapacitetet të i Berlepencit, që për furnizim me ujë, qoftë të termocentralit, qoftë të ujitja, po qoftë edhe të Prishtina në rast nevojës, do më thonë me kompaninë Rajnolit të ujësilëtit Prishtina. Problemin që e kemi me dy kompani, më realisht në kemi dy kompani të aman të ujitjes, i Berlepencit me kapacitet, Radonici me kapacitet në egzistu që është për fatkesh vështë 5.000 hektarë sot, kanë qenë 10.000 në meniku, o ka qenë ajë një pitë parëve që është tashtuat Dugagjini, jëmë po bashkë me Radonicin në për Prizren, po kjo ka qenë ashtë në vitet 50, sot zbjeta
janë Gjyba Drale se janë një ndërtu atë qytet i ri, edhe me Radonjićin realisht është shpallë tesa për të interesum, për kompanitë interesume që do të bëjnë studimin e fizibilitetit për rehabilitimin e plot të kapacitet ekzistus të Radonjićit. Kjo do të financuat po ashtu në projektin e ri me bankën botnore. Saksisht nuk mund të adim sa është koste, apo ne, si mas logarive preliminare, mund tjetë dikun 5-6 milion euro investim, për me rehabilitu Radonjićin ekzistus, me rehabilitu i Verlepencën ekzistus, me i modernizu, rritë eficiencën e përdorimit, potencialisht edhe si përfaqen e mundshme, ndërso momente e përfundimit i masterplanit që unë përshpresoj në fund të 2018-ës do tjetë i krym, atëherë është vetëm vullneti normalisht i qeveris, që la do të qoftë në atë ku, edhe i donatorëve ndërkombëtar, së në arrimi o më shmenën, në atë ku për me bo investime po flasë substancialit që la dunë me qenë kjellën e dhjetra e dhjetra milion eurove su një zhvillim shumë atë shpejt bujtësisë. Dhe kemi zëtë pak, kryminisi Mustafa para disa ditësh në një konferencë, një deklarim të ti, tha që qeveria për këto dy vite ka gjeneruar dikun rrëdhë 20.000 vendet punës. Cilat statistika është problemi i gjithë të zëmë në Agjensinë Statistikave të Kosovës, ose në institucion më kredibil, por ai e deklaroj një gjithë tilë. Sa besoni që ky është numri total i këtyre dy viteve, pra që janë punësuar nga 20.000 nga 2015 a këtej, dhe sa besoni ju që si ministri keni kontribuar në të 20.000 e njerëzve që i keni punësu? Pasu në fore, realisht, sepse nuk është 40.000 vane të punës, nuk është nëjë numëri cili realisht është për më mbu rende, është një numër krejtësisht normal, po flasim për mesatare 20.000 vane në vjetë të cilat... Rritja ekonomike nuk është që është në ato proporcione, pra jemi të rritja ekonomike rrëth 3.5%, pas 4 nuk shkon, kështu që kur kemi pasur këtë rritja ekonomike, kanë qenë mesatarja e njerëzve që kanë gjithë punë bërna një viti, ose ka gjeneru punë në ekonomia Kosovës, kanë qenë rrëth 7.000. Pra, është një rritje më shumë sa një fish. Nuk ka mundësi me underlidhë punësimi vetëm me vlerësimin e rritjes ekonomike. Që për dama një shambull, nëse rritja ekonomike... Pa, lëm tash të sfjegoj edhe... Po, ekziston një logikë që nuk mund thush, nuk kemi rritje ekonomike, kemi njerë që kanë... Ka logika, aqëre numrat, unë jo morë shumë e numrat, e din, shumë e numrat, me statistikë, me ullumtime, me tana. Dëmonë nga 12 vjetë e fundit, edhe kam një farë pasione për numrat. Numrat nuk qyren vetëm që ka pëtojnë. Numrat duhet me, Amerikanë tojnë me crunch, duhet me hi mrena. Edhe, që për të analizaj, nëse ti ke pas rritjen e që, veç shambullin e bujqësisë, nëse ti ke pas rritje ekonomike të njejt, vitin e kalume dhe para 4 vjetë, ndërsoan bujqësisë e ke pas të formalizume qëto 2500 ose 3000 vene të punës, sot i ki. Pse? Sepse ki kriju një politikë qeveritare e cila e stimulon formalizimin e vene të punës. Po plasim për formalizim, po plasim për kryim të vendeve të reja të punës.